Të hënën e parë të shkurtit të vitit të 2021, në zyrën e protokollit të Bashkisë Vlorë do të mbërrinte një letër nga drejtoresha e Qendrës së Zhvillimit për personat me aftësi të kufizuara Vlorë, Elida Grabova. Në brendësi të letrës gjendeshin detaje për rikonstruksionin e godinës, projekt i cili për shkak të fondeve të vakta të qeverisë shqiptare do të realizohej plotësisht me donacionet nga organizata ndërkombëtare. Drejtoresha Grabova ngrinte shqetësimin për gjendjen e ndërtesës pas restaurimit, sepse kishte probleme të shumta. Por përmbajtja e letrës nuk do të zbulohej deri në momentin në skenën e një skandali ndërkombëtar. Do të vepronte kontrolli i lartë i shtetit. Alarmi ngritur nga ky institucion, që kishte marrë sinjalizime për përvetësimin e ndërtesës dhe territorit ku shtrihej godina, zbuloi se këto tentativa ishin në dëm të interesat të fëmijëve jetim me nevoja të veçanta. Godina me sipërfaqe totale 5400 metra katror, gjendet në zemër të shëtitores lungomare me distancë toksore rreth 150 metra nga deti, duke e bërë zonë të lakmueshme. Nga kërkimet e Media 60, do të rezultonte se rikonstruksioni i godinës do të dështonte në sinkron nga të gjithë aktorët pjesëmarrës, duke filluar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Bashkia Vlorë dhe UNDP Albania. Dështimi i planit kombëtar të desinstitucionalizimit dhe mungesa e investimeve për këtë qendër ngren dyshime të forta se prapaskena e degradimit lidhet me zaptimin e një territori të ri për kulla nga oligarkët pranë qeverisë shqiptare. Bashkia shkeli ligjin për procedurat ndërkombëtare. Zanafilla e investimeve në godinën e Vlorës lidhet me projektin e Leave No One Behind, mos lër askënd pas, pjesë e programit të bashkëpunimit mes qeverisë shqiptare dhe kombeve të bashkuara për vitet 2017-2021. Projekti synonte që qendra e zhvillimit për personat me aftësi të kufizuara në Vlorë të mos ofronte vetëm shërbim rezidencial, por edhe shërbime ditore komunitare për fëmijët me nevoja të veçanta. Sipas dokumenteve, kur përfaqësuesit e UNDP Albania u njohën me ambientet e qendrës, konstatuan se godina nuk plotësonte kushtet për zbatimin e projektit. Për këtë arsye, përpara implementimit të tij, u vendos të kryeshin punime rikonstruksioni. Por mënyra se si nisi procedura ngre pikpyetje të forta. Në maj të vitit 2018, aplikimi për miratimin e deklaratës për kryerje punimesh u bë online nga një punonjës i Bashkisë Vlorë. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, vendimi për kryerjen e punimeve u miratua përpara se mes Bashkisë Vlorë dhe UNDP Albania të krijuaj marrëdhënia juridiko-civile. Auditi konstatoi gjithashtu se projekti nuk kishte në përputhje me standardet e kërkuara për personat me aftësi të kufizuara. Në ambientet e rikonstruktuara nuk rezultonte që tualetet të ishin realizuar sipas kritereve për persona që lëvizin me karike me rrota. Për më tepër, gjatë punimeve, Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit nuk kishte kryer kontrolle në terren për të verifikuar nëse projekti po zbatohej sipas deklarimit paraprak. Një tjetër problem i rëndë lidhet me faktin se godina është mbi 50 vjeçare, ndërsa Bashkia Vlorë dhe QZPAK nuk kishin kryer akte ekspertizën të thelluar për gjendjen teknike dhe kapacitetin mbajtës të objektit. Punimet nisën në vitin 2018 dhe përfunduan në nëntor të vitit 2020. Projekti me vlerë rreth 25 milion lekë u nda në 2 faza. Në fazën e parë punimet u kryen nga kompania Flonja SHPK me vlerë 6.7 milion lekë, ndërsa në fazën e dytë nga AGECO SHPK me vlerë 18 milion lekë. Por pas përfundimit të rikonstruksionit, godina nuk u mor në dorëzim nga drejtoresha Elida Grabova, pasi sipas saj objekti ishte në gjendje të përkeqësuar. Problemet u shfaqën shumë shpejt si lagështi në mjedise, tavan të dëmtuar, dyer shërbinin, instalime elektrike problematike dhe ashensor jo funksional. Në ambientet e qendrës u evidentuan edhe elemente rrezikshme për rezidentët, si kasa elektrike e pambuluar, pusete hapur në obor, dritare të thyera dhe dyer të paqëndrueshme. Sipas shkresës së drejtoreshës Grabova, një pjesë e ndërhyrjeve emergjente u krye nga vetë stafi i institucionit. Te pas ndërhyrjeve të mëvonshme, përfshirë një tjetër tender të fituar nga Aurora Construction SHPK, problematikat nuk u zgjidhën plotësisht. Ashensori vijoi të mos funksiononte, gjë që u evidentua dhe nga komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi. Sipas informacioneve nga Media 60, kompania AGECO SHPK ishte AGE Highway Consulting and Construction. Në vitin 2017 ka rezultuar me humbje rreth 15 milion lekë. Kjo ngre dyshime se si një kompani me humbje që është shpallur fituese për punime në
në një institucion ku trajtohen fëmijë dhe të rinj me aftësi të kufizuara. Problemet e qendrës së Vlorës nuk lidhen vetëm me godinën. Sipas auditit, institucioni ka kapacitet për 24 persona, ndërsa në momentin e auditimit aty merrnin shërbim 31 rezident me status jetim social dhe jetim biologjik, si edhe me probleme të ndryshme fizike dhe mendore. Auditi konstatoi kushte të rënda dhe në magazinimin e ushqimeve. Disa produkte ishin vendosur në zyrë të magazinjeres, disa mbi çimento dhe disa mbi ambiente frigoriferike jo të përshtatshme. U konstatuan mbula të paprekura dhe disa të prishura, mish në qese të paprer, fruta dhe zerzavate, rifugjo në lagështi pa peshim dhe pa etiketim. Në raportin e auditit del se QZPAK Vlorë nuk ishte licencuar për të ushtruar veprimtarinë si institucion që ofron shërbime të kujdesit shoqëror. Po ashtu mungonin në raportet e monitorimit 4 mujor, 8 mujor dhe 12 mujor për performancën financiare të objektiviteteve buxhetore. Një tjetër problem lidhet me objektin Kaldaja me sipërfaqe 54 m2, i cili nuk posedohej nga QZPAK, por përdorej nga subjekte private për banim. Për këtë ambient nuk kishte kontratë qiraje ose marrëdhënie juridiko-civile. Efekti negativ i përllogaritur për periudhën 2014-2022 arrin në 1 milion lekë. Po ashtu pas rikonstruksionit, rezultatet aktive janë jashtë përdorimi në shumën 5.1 milion lekë për shkak të dëmtimeve dhe mungesës së proces-verbalëve të dorëzimit dhe marrjes së dorëzim të pasurisë. Në prill të vitit 2023, Prokuroria e Vlorës nisi hetimet për skandalin në qendrën e personave me aftësi të kufizuara. Hetimi erdhi pas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, ku evidentoheshin problematika me rikonstruksionin, administrimin e pronës, kushtet e shërbimit dhe sigurinë e rezidentëve. Prokuroria ka sekuestruar dokumente që lidhen me rikonstruksionin dhe administrimin e godinës, por deri tani nuk është e qartë se kush është marrë nën hetim dhe kush ka përgjegjësi për ato që ka ndodhur në zemër të Lungomare. Ngjarja me godinën e lakmuar në Bregdet tregon se një qendër duhet të jetë strehë për fëmijët, më të pambrojtur është kthyer në shembull dështimi institucional. Aty ku shteti duhet të garantonte siguri, shërbim dhe dinjitet, raportet zyrtare zbulojnë se kemi një dështim të koordinuar në ndryshimet që kjo pronë publike të kthehet në kulla për ndërtim. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.